Koleksionet e saj janë vërtet unike, secila më e veçantë se tjetra, andaj edhe koleksioni i saj më i ri, i titulluar Veronik është i till. Detajet më të hollësishme rreth tij, unë kam kënaqësinë që të na jap vetë dizajnatorja Enkeleida Shatri, të cilën unë kam të ftuar këtu në studio për sot. Enkeleida, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. Atëherë, po Enkeleida, ju vazhdimisht punoni shumë me një përkushtim shumë të madh në mënyrë që të sillni koleksione vërtet pasura, të veçanta në llojin e tyre. Ju këtë koleksion do e prezentoni në kuadër të Prishtina Night Fashion Nights më datën 29 tetor. Jeni bërë gati, si po shkojnë përgatitjet, si kanë shkuar në përsi? Po, jemi gati, kanë ngelur ato elementet e fundit të koleksionit. Sot ishim në një provë ku i pam disa gjëra që duhet të shtojmë ose duhet të heqim, se normalisht veshjet janë gjithmonë në përpunim. Po. Kur dizajnojnë një veshje është si një pikturë që fillon me një vi dhe pastaj sa herë shef mundesh të shtosh diçka, të heqësh diçka. Njësoj është edhe veshjet e koleksionit, kanë të njëjtin proces. Po, gati jemi duke përfunduar, por kanë ngelur edhe disa punë, të cilat marrin shumë kohë. Unë e thashë edhe në hapje të bisedës se koleksioni është titulluar Veronik. Mund të na sqarosh më shumë rreth tij? Në fakt ka qenë ideja e përbashkët e organizatorit Blodinit Prishtina Fashion Night që të bëhet zakonisht Prishtina Fashion Night për pranverë verë bëhet në Ndorë. Këtë vit e kemi bërë e kanë organizuar në tetor për një arsye shumë të fortë. Me që tetori është muaj i ndërgjegjësimit luftës kundër kancerit, atëherë është vendosur që edhe Prishtina Fashion Night të mbahet në këtë muaj. Them drejtën, gjithmonë në shumë raste kemi marrë pjesë me fushata të ndryshme për ndërgjegjësi. Unë kam fatin që gati gjithmonë jemi prezent edhe me studentët edhe me koleksionet të studentëve të Akademisë Evolucion dhe kemi marrë pjesë me ndërgjegjësime të ndryshme me fushata të ndryshme për ndërgjegjësime brenda koleksioneve dhe brenda sfilatave. Kemi punuar me fëmijët e Down sindromit, me fëmijët e autist. Kemi punuar me tetraplegjikët. Edhe këtë herë mesazhi është ndërgjegjësimi i depistimeve të hershme në popullat, jo vetëm të femrat, se gjithmonë mendojmë që kanceri gjinrit prek vetëm femrat, jo vetëm të femrat, por edhe tek meshkujt, që të kontrollohen dhe të depistohen, sepse kapjet e hershme gjithmonë shpëtojnë jetë. Pse e kam quar Veronik? Sepse Veronik është një mikesh e imja, shumë e ngushtë, e cila nuk jeton këtu, jeton Bruxelles, është edhe mikeshe e motrës time, kanë një lidhje të tillë që me që ato janë si dy motra, atëherë edhe ajo është bërë si motër për mua. Dhe me një herë sa po fol për fushatën, më kujtua Veronik, e cila sa po i ka përfunduar kimioterapitë, edhe po shpresojmë që është mirë po ka qenë një sukses që e ka kapur shumë shpejt kancerin e gjirit, edhe është nën që i mban vetë fëmijët e saj, dhe të gjitha këto situata mua më kanë bërë, nuk kam pasur fatin, nuk është fati mirë që të njohësh, por nuk kam pasur fatin që të njohë kërkënd që ka kaluar kancerin e gjirit drejt për së drejti, ose ta përjetoj, ashtu që e kam përjetuar me Veronik, po, e kështu që me një herë më ka shkuar në mëndi që ta të izvëlloj Veronik, por në Kosovë dhe në botë ka shumë Veronik. E bukura në brënda sfilatës është që do të kemi prezent edhe 4 modele, të cilat janë zonja që e kanë kaluar ose janë në fazën e kalimit të kancerit, cilat janë, dy prej tyre janë ende, njona sa po e ka përfunduar trajtimin dhe janë ende në ato procese. Mirë po ato me shumë dëshirë kanë planuar që t'jenë pjesë e sfilatës, sepse dhe ato duan t'japë një mesazh shumë të fortë, kështu që është sa situatë e bukur, po edhe e prekëse për neve që por njëkohësisht jemi shumë falënderues që ato kanë planuar, po me shumë kënaqësi kanë planuar që të jenë pjesë e modeleve brenda sfilatës. Po. Urojmë që edhe Veronik, me qenë se ka zbuluar sëmundjen herët, trajtimi i saj të shkojë në mënyrë më të mundshme. Edhe na ka çuar një mesazh shumë të bukur, sepse përpara sfilatës do të kemi disa mesazhe prej grave të cilat e kanë kaluar kancerin e gjirit, na kanë ndihmuar shumë edhe shoqata
e cila merret me kancerin e gjirit, edhe do të kemi disa mesazhe sensibilizuese, disa sekonde, dy fjali, të cilat duan që t'i drejtohen publikut edhe njerëzve për të depistuar sa më herët. Vërtet bukur. Tani t'i kthehemi koleksionit, çfarë do të përmbaj koleksionin në tërsi? Këtë herë unë gjithmonë kam shkuar me koleksionet pak ndryshe, këtë herë ndryshe nga ajo që ka ofroj në përgjithsi në atelier, këtë herë kam vendosur që të shkoj me të njëjtën gjë që ofroj në atelier. Janë fustanet mbrëmjes, haute couture, do më thonë janë modelart, shumica janë të punuara me dorë, me elemente si në krahët, në mëngët e zjeruara ose të zmaduara. Janë këto detajat që ju karakterizojnë? Me thënë drejtën, nuk është se janë detaje që më karakterizojnë mua, por janë detaje të cilat janë në trend. Janë futur prej gati një viti, lëvizin, por janë ende në trend, dhe pse jo, dhe më thënë janë detaje dhe janë veshje të cilat unë i ofroj dhe i punoj për klientelen, dhe me të njëjtën koleksion po vi përsëri në Prishtina Fashion Night. Sa kohë keni punuar në këtë koleksion e Keleda? Është një punë diku 3-4 muaj që jemi duke u përgatitur, sepse thash kanë punim dore shumë edhe hajnë shumë kohë për të përfunduar. Marin kohë edhe janë ato finesat që sigurisht duhet të kesh shumë kujdes, sepse mundesh që është punë precize. Është punë precize dhe janë finesat cilat mundesh të devijoj komplet dizajni edhe veshja në një moment, në qofë se ti vendos më shumë, ose në qofë se ti vendos më pak. Cilat materiale kemi përdorur më shumë? Qëfar lojesh? Është kombinimi i mëndafshit, satenit mëndafsh, satenit normal, edhe shumë materialet, këtu i thonë qipk, dhe më thonë tantel me gurë, të qëndisurat, të cilat në shumisë në rasteve, porositën neve i kemi dizajnuar edhe i kemi porositur ekskluzivisht vetëm për atelien tonë, por ndërkohë pastaj përpunohen të gjitha në atelje. Dhe më thënë është një grup zonjash së cilat punojnë me dorë për t'i përmbyllur në fustane. Në mënyrë që fustane të dalin në mënyrë më të mirë të mundshme, më intereson të di se si është bashkëpunimi juaj me kolegët më tërsi. Merrni mendime nga ta, më pas i bashkoni në mënyrë që fustane të dalin në mënyrë më të mundshme? Normalisht që pa bashkëpunëtorët, unë, do më thonë, ne kemi filluar gjithmonë vetëm, mirë po pasta kemi kryuar një staf edhe një hierarki brënda ateljes, e cila pa bashkëpunëtorët nuk do të kishte pasur suksesin që kemi sot. Do më thonë, normalisht që puna me bashkëpunëtorë dhe komunikimi mirë, në unë kam një komunikim shumë të mirë me bashkëpunëtorët, normal që kemi gjithmonë jo më përqeni, jo së më përqeni, jo hisha këtë, jo shtoja këtë, por kjo është ajo që e bëndë bukur, dhe me thënë, sepse kur ka edhe kur pranohen mendimet, edhe pse ndo njëherë nuk së përqeni, dalë gjërat më të bukura. Kështu që unë mendoj që komunikimi i mirë, jo vetëm me ata që janë pranë me, që meren me pjesën e dizajnë, që meren me pjesën e patronit, po edhe me zonjat që punojnë në punëtori, që presin, që qepin, ato që qëndisin, unë kam komunikim shumë të mirë, sepse thash ma rezulton suksesin. Sigurisht. Folëm pakës më parë për atë se puna e dorës është një loj trendë në vete tashmë, por ju e kryoni apo e ndiqni trendër më shumë e Keleda? Normalisht unë gjej një mesatare, kryoj edhe ndjek në të njëjtë në kohë. Nuk mundesh do të vetëm të kryosh, sepse është pjesa klientelës e cila kërkon të ketë atë qeshe. Është një pjesë e vogële klientelës e cila kërkon të vesh atë që sësht, atë që nuk e sheh. Pjesa tjetër do të ketë në trup atë që e sheh, sepse është një lojë reflektimi psikologjik që të gjithë shohim diqka dhe kemi qefta kemi, pa e kuptuar kemi qefta kemi në vetën tonë. Kështu që në gjithmonë e kam një ndërthurje mi diskrimit edhe asaj që egziston. Një gëshetim në mes të dhjene. Trendi edhe krijimi në të njëjtën kohë.
Unë tani doja që të flasim, Engelida, sa i përket edhe trendit në tërsi. Si i shihni stilin e veshjeve në vendin tonë në Kosovë? Po, ne kam thënë gjithmonë, në Kosovë janë në përgjithësi popullata, sidomos rinia, janë ndjekës shumë të mirë të trendit. Kanë qënë edhe në atë kohë, kur nuk kanë egzistuar Instagramet edhe Facebooket, jo më sot që me Instagramin edhe me influencerët që janë në përbot, mund të vishesh edhe mund të kombinohesh shumë bukur në çdo cep të botës. Kosova ka një gjithë mirë që ofron produkte, fashion, dhe të cilësive të ndryshme dhe të çmimeve të ndryshme. Kështu që i jep mundësi edhe rinis, të cilët me pak pare mund të kombinohen dhe të duken jashtëzakonisht shumë bukur, po edhe në trend në të njëjtën kohë. Një pjesë e vogël është ajo që është eksperimentale, që mund të them drejtën atë e vlerësoj më shumë sepse më pëlqen më shumë pjesa eksperimentale. Por normalisht që bota hecën me trendet, kështu që edhe Kosova hecën me shumë trende. Në tërsi qëndrojmë mirë. Jashtëzakonisht shumë mirë. Po si vlerësoni kuadrot e reja në fushën e dizajnit, arritjet e tyre, tashmë po shohim se në treg ka dizajnator të ndryshëm. Me dizajn e vërtet bukur apo ashtu? Jo vetëm tregun e Kosovës, po në tregun botëror. Do më thonë, dizajnatorët e stilistët, dizajnatorët e Kosovës kanë bëritur që të njihen në të gjithë botën. Në Kosovë tashmë një pjesë të turizmit ndikojnë dizajnerët. Sepse neve në ateljet tona kemi klientë të cilët vinë nga gjithë bota. Kemi pas rast edhe nga Australia, që kanë ardhur për të blerë veshje, të cilët kanë ndjekur nëpërmjet Instagramit edhe kanë pasur dëshirë që t'i kenë. Do më thënë dhe shqitjet me botën janë shumë të zhvilluara. Kështu që unë normalisht jam shumë e knaqur, sepse ajo është një 90% që është produkti akademisë të cilën unë e kam themeluar edhe vazhdoj të drejtoj. Është një krenari për mua që kam mundur të bëj diçka të tillë në Kosovë, por mos harojmë një gjë, sepse edhe ata kanë punuar shumë. Domethënë ne ju kemi dhënë bazat, shkolla ju ka dhënë bazat, por ata kanë punuar jashtëzakonisht shumë dhe kanë hequr shumë përpara. Që ndonjëherë më kanë pyetur një herë, më thanë nuk bësh xheloze për gjithë këta brezat të rinj që po nxjerr. I kam thënë jo, sepse është një krenari tjetër që mua ma mbyt të xhelozin. Vërtet po. Kështu që unë ndihem shumë mirë kur i shoh në treg. Domethënë jam e lumtur që i shoh të gjithë që kanë, domethënë jo vetëm si dizajner, sepse shumë studenta punojnë edhe në procese të tjera të punës. Punojnë në domethënë atelier të ndryshme në Kosovë, kanë ish studentat që punojnë në procese si në patron, si në modelim, dizajner, drejtor artistik, do më thënë është krenari kur i shofë jo vetëm emrat e tyre, po edhe këta që punojnë, si janë pjesë e grupeve që punojnë. Dashuria për profesionin, për kushtimi madhë, bënd që më pas edhe suksesit të jetë dukë shumë qartë. Normal. Engelida, dhe me qenë se jemi ka fundi i bisedës, cili është mesazhi juaj për fund? Po, faktikisht, unë do të kisha mbyllur me që jemi në muajin e luftës kundër kancerit, të gjirit, unë do të kisha mbyllur me një mesazh, do të kisha bërë thirrje të gjithëve që jo vetëm në këtë muaj, por kontrollohen sa më shpesh, të paktën një herë në 6 muaj ose një herë në vit, sepse shpëtojnë jetën e tyre dhe janë normalisht do të jenë pranë familjeve tyre që është shumë e rëndësishme. Një mesazh i bukur për ta përmbyllur këtë bisedë sot. Engelida, faleminderit shumë për kohën dhe të gjitha informacionet që ndahet me ne sa i përket koleksionit më tërsi. Ishte shumë kënaqësi. Gjithashtu. Të dashur miqtë, në studio diskutuam bashkë me dizajnatorën Engelida Shatri në lidhje me koleksionin më të ri të saj të quajtur Veronik. Detajet më të thellësishme rreth koleksionit ju mund t'i shihni përsëri në kanalin tonë në YouTube RTV21. Aty mund të gjeni këtë bisedë dhe të gjitha bisedat tjera të cilat ne i kemi realizuar në emisionin Bonbon, por edhe në programe tjera të televizionit 21. Tani është koha që të shohim ofertat e miqve të Ana Paris, por më pas kemi për të realizuar edhe një bisedë tjetër dhe disa materiale vërtet veçanta për ju.